Edi Rama deklaron se Shqipëria është një hap larg çeljes së negociatave të anëtarësimit. Qeveria ishte pranë rrëzimit të vetëm për hir të reformës në drejtësi. Shefi i diplomacisë Ditmir Bushati tregon negociatat mes Tiranës dhe Athinës u arrit dakordsi për çështje të nxehta, por opozita dyshon për marrëveshjen e detit. Ambasadori i Izraelit nuk e quan vot kundër vendit të tij qëndrimin e Tiranës zyrtare në OKB, por Shqipëria duhet të zhvendosë linjë diplomatike në Jeruzalem. Shtyje deri në 28 shkurt afati për shlyerjen e faturave të ujit dhe lidhjen e kontratave për konsumatorët familjar, priten edhe skema lehtësuese. Parlamenti i Maqedonisë nis shurtimin e tretë të ligjit të gjuhëve me mira amendamente të propozuara nga opozita, protestë edhe në rrugë kundër Shqipës. Mirdita, zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 tu në ekranin e Vizion Plus. Shqipëria është vetëm një hap larg hapjes së negociatave. Kjo është bindja e kryeministrit Edi Rama, sipas të cilit Tirana i ka përmbushur me përpikmëri prioritetet e tani pret vendimin historik të Brukselit. Kryeministri tregoi se për hir të reformës në drejtësi, qeveria e drejtuar prej tij ishte gati të rrëzohej, ndërsa akuzat për kapje të sistemit Edi Rama i quajti thjesht dokra. Hapet votimi 140 pro. Ngaratimi i ndryshimeve kushtetuese në funksion të reformës në drejtësi rrezikoi qeverisjen socialiste. Kryeministri Rama tha se nëse ka nisur zbatimi i kësaj reforme, merita është vetëm e Partisë Socialiste. I dedikohet Partisë Socialiste. I dedikohet kësaj force politike që e mori në sy sfidën, e mori në sy dhe rrezikun, dhe që në moment caktuar rrezikoi edhe të humbiste mundësinë për të qeverisur për shkak të një përpjekje që mund përfundonte deri në rrëzimin e qeverisë me synim bllokimin e reformës në drejtësi. Më herët në mbledhjen e grupit parlamentar socialist, kryeministri Rama u shpreh optimist për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian, duke thënë se vendi është vetëm një hap larg këtij momenti historik. Qartësia e krijuar tek të gjithë aktorët dhe faktorët kyç në raport me çeljen e negociatave, lidhur me pamundësinë e bllokimit politik të reformës së drejtësisë, të vettingut, e konsoliduar me zgjedhjen e prokurores përgjithshme, përbën një arsye shumë të fortë për Bashkimin Evropian për ta parë me optimizëm nga ana jon fillimin e procesit historik të negociatave. Duke u kthyer tek realiteti politik në Shqipëri, Rama u ndal edhe tek dy procese të rëndësishme, reforma në drejtësi dhe ajo zgjedhore. Për të parën tha se ka tentativa për ta penguar, ndërsa për të dytën kërkoi konsensus. Kreu i qeverisë informoi deputetët socialist edhe lidhur me dialogun me Greqinë, e curinë e të cilit e cilësoi mjaft pozitiv deri tani. Ai theksoi se po bëhen përpjekje që komuniteti çam t'i krijohet akses ligjor për të drejtat e pronësisë. Momenti i nënshkrimit të një dokumenti të ri, partneriteti strategjik mes Shqipërisë dhe Greqisë, është shumë afër. I drejtave të gjithë qytetarëve shqiptar, dhe posaçërisht atyre që përkasin komunitetit çam, për të pasur lëvizje të lirë dhe të papenguar nga historitë të shkuarës dhe për të pasur akses të plot ligjor lidhur me çdo pretendim për sa i përket të drejtave të pronësisë. Në fund, kryeministri Rama shprehu keqardhje për refuzimin e dekretit të ligjit të gjuhëve në Maqedoni nga presidenti Ivanov, duke shtuar se lëvizjet e fundit të opozitës maqedonase synojnë vetëm të vonojnë zbatimin e tij. Ndërkohë, ministri i jashtëm rrëfeu në komision detajet të negociatave mes Tiranës dhe Athinës. Ditmir Bushati tha se palët janë dakordsuar për shumë çështje të mbetura pas zgjedhje, por opozita u shpreh dyshuese për arritjen e një marrëveshje për detin më të mirë se ajo e vitit 2009. Piknisja e kontakteve mes Shqipërisë dhe Greqisë për të mbritur në negociatat konkrete të zhvilluara në Kretë e Korçë daton në vjeshtën e vitit 2013.
Ministri Ditmir Bushati rrëfeu në Komisionin e Jashtëm detaje dhe tha se palët kanë drejtuar çështje të mbartura prej luftës së dytë botërore, ku përfshihet ligji i luftës e pasojat që rrjedhin prej tij, përcaktimi i kufirit detar, si dhe çështje të aktualitetit. Për kufirin detar, Bushati u shpreh se po punohet mbi gjetjen e një zgjidhje të pranuar, ndërsa ripërsëriti qëndrimin për marrëveshjen e vitit 2009 të rrëzuar nga gjykata kushtetuese e Shqipërisë. I vetmi që kam dëgjuar që ende mbron këtë marrëveshje është Sali Berisha. Dhe është po Sali Berisha që ka ngritur disa herë akuzat që kjo marrëveshje është fuqizuar për shkak të ndikimit të Turqisë në vendimarrjen e gjykatës kushtetuese. Unë nuk e kam kurajon, as qeveria nuk e ka kurajon për të vënë shenjën e gishtit tek 9 burra dhe gra që ulen në gjykatë kushtetuese dhe për të konsideruar as të shitur të turqit e as të korruptuar. Por opozita mendon se socialistët nuk do të mund të arrijnë një marrëveshje më të mirë me Athinën zyrtare për kufirin detar. Por ju siguroj një gjë, zoti ministër, që marrëveshja e realiteti që do bëni me Greqinë dhe do bëni mirë ta bëni, do të më disfavorshme për Shqipërinë sa që ishte. Shikojeni. Ashtu do jetë. Ju nuk thatë asnjë fjalë kur ta bëni. Ju folët vetëm teori, nuk thatë asnjë fat kohor. Negociatat synojnë zgjidhjen e përplasjeve mes Athinës e Tiranës, por kurse si ndryshime kufish. Jo vetëm Shqipëria nuk ka asnjë pretendim territorial, por për më tepër dënojmë çdo lloj pretendimi të tillë dhe çdo lloj kërkese që mund vijë nga segmente të caktuara të shoqërisë shqiptare. Siç përshëndesim qëndrimin e qeverisë greke, po për këtë çështje. Pavarësisht shëndrimit të opozitës shqiptare, ambasadori i Izraelit në Tiranë thotë se vota pro rezolutës palestineze në OKB nuk ka ndikuar në marrëdhëniet mes dy vendeve. I ftuar në emisionin 7:05 në Vizion Plus, ai tha se shpreson madje që Shqipëria tash vendos ambasadën e saj në Jeruzalem. Marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Izraelit nuk janë cënuar as pak, madje po njohin një thellim të mëtejshëm këtë vit. I këtij mendimi është ambasadori Izraelit në Shqipëri, Boaz Rotkin, i cili ishte i ftuar në emisionin 7:05 në Vizion Plus. Zoti Rotkin e quajti një votë për një çështje të caktuar dhe nuk e sheh shqetësuese për marrëdhënie dypalçe, votën e Shqipërisë në OKB. Madje ai shkon edhe më larg kur flet për negociata që edhe Shqipëria tash vendos ambasadën e saj në Jeruzalem. Ishte një lëvizje normale dhe që duhej të bëj prej kohësh ajo e Shteteve të Bashkuara, sepse Jeruzalemi është kryeqyteti ynë prej mijëra vitesh. Vota në OKB nuk ishte kundër këtij vendimi, por në mbështetje të një rezolute çka ishte normale. Ndërkohë që ne jemi në kontakte me qeverinë shqiptare që kjo të zhvendos ambasadën në Jeruzalem, siç i takon në fakt, sepse edhe ne kemi ambasadën tonë në kryeqytet, pra në Tiranë. Kryeqyteti i Izraelit është Jeruzalemi. Një tregues konkret për rritjen e shkëmbimeve mes dy vendeve është edhe nisja nga puna këtë verë e fluturimeve direkte të një linje Tel Aviv-Tiranë. Brenda kësaj vere nisin fluturime direkte nga Tel Avivi në Tiranë, çka do të sjellë një rritje të ndjeshme të turistëve që do të vijnë në Shqipëri. Izraelitët duhet fluturojnë kudo për turizëm dhe natyrshëm një lidhje direkte që i lidh me një vend ku gjejnë gjurmë të së shkuarës, por edhe një popull që i ka ndihmuar e u ka dalë krah, do të ishte diçka shumë e mirë që do të shtonte shkëmbimet mes dy vendeve. Për ambasadorin izraelit mjaft pozitiv është edhe shorti i Ligës së Kombeve që ka vendosur përsëri në një grup vendin e tij dhe Shqipërinë dhe puna për mbarvajtjen e ndeshjeve sapo ka nisur. Shtyhet afati për pagesat e faturave të ujit dhe lidhjen e kontratave për konsumatorët familjar. Ministri Gjyknuri bëri të ditur se pas fluksit lartë në Tiranë dhe rrethe, debitorët do të kenë kohë deri në datën 28 shkurt. Të gjithë qytetarët që nuk kanë paguar ende detyrimet ndaj ujësjellësit dhe ata që nuk kanë lidhur kontratat, kanë kohë edhe një muaj. Qeveria vendosi të shtyjë afatin e vendosur në 1 shkurt pas fluksit të lartë të ditëve të fundit. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri sqaroi se shtyrja vlen vetëm për familjarët. Që deri datën 28 shkurt, qytetarët kanë kohë që të vazhdojnë këtë proces në mënyrë normale ashtu siç kanë bërë deri tani. Por kjo vlen, duhet ta theksoj, vlen vetëm për konsumatorët familjarë. Ndërkaq ndërmarrjet e ujësjellës kanalizimeve duhet nisin në 1 shkurt një verifikim deri më der për çdo subjekt biznesi.
Është përgjegjësia e usjes kanalizimeve që të bëjmë verifikimin terren duke ndëshkuar çdo subjekt biznesi që në kundërshtim me ligjin abuzon me ujin e pishëm. Ministri u kërkoi sërish bashkive dhe ndërmarrjeve të ujësiellësve të miratojnë skemat lehtësuese për debitorët që kanë borxhe të mëdha. Gjej rastin t'ju bëj thirrje bashkive edhe ndërmarrjet të usjellës kanalizime që të miratojnë dhe të bëjnë publike skemat lehtësuese për shlyerjen me këste të borxheve të akumuluara për qytetarët. Gjithashtu, të zgjasin oraret dhe të shtojnë sportelet e shërbimit për të ardhur në ndihmë qytetarëve, duke shkurtuar kohën që ata shpenzojnë për këtë çështje. Shlyerja e detyrimeve në kohë nga familjarët dhe bizneset pritet të rrisë të ardhurat e përpasoj edhe investimet në këtë sektor. Qytetarët janë dyndur në sportelet e Oshres nga frika se pas skadimit të afatit mund të ndërpritet energjia elektrike. Në Elbasan ka pasur radhë të gjata dhe qytetarët kanë kërkuar shtyrje të procesit për regjistrimin e adresave të banimit. Kur ka mbetur 2 ditë nga mbyllja e afatit për regjistrimin e banesave, pranë zyrës së OSHE-s në Elbasan është vënë re fluks qytetarësh. Qindra qytetare, mes tyre edhe të moshuar, janë detyruar të mbajnë rallë që në orët e para të mëngjesit. Ka maqenuar 2 më, janë femër vetëm rindojnë 2, ashtë më da bilet fare, heci këte fa, heci këte, nga gjithë në radhë ishim atje, shumë mirë ishim radhë. Kemi qimë gjesi në orën 5, që kemi ardhur, ta që aji që vjen da numër vjen në orën 8, numër të ndaj në orën 7, edhe në orën 8 da bezyra, mi jep numër 4-5, si jep 4-5, a një do t'jep e tek, pasaj me tjetë 10-15 numëra, merë mizë pasaj. Në orën 4 të mëngjesit, ndejtëm në radhë, ullëm atje, dollëm atje, ishim vetëm atë zotrin këtu kam. Të irrituar qytetarët thonë se kjo anomali vjen si shkak i shërbimit. Tash ja dhe 300.000 lekë gjop pas regjistruar me 31. Po pse nuk hap sportelet? Po ka marrë numra, po nuk plotësohen. Deri fund muajit të pritën dritat. Dritën do të pritet, por ne po vujnë të poshapjenës për marrën punë. Punonjësit e OSHE sqarojnë se radhët e gjata vinë për shkak të skadimit të afatit të vendosur. Qytetarët kërkojnë nga qeveria që procesi të shtyhet. Nën komisioni i posaçëm ka nisur raundin e dytë për përzgjedhjen e 10 anëtarëve të Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Nga gara është përjashtuar përfaqësuesi i shoqërisë civile Altin Haziza, i cili preket nga dekriminalizimi, ndërkohë që avokati Sajmir Visha është tërhequr nga gara. Ashtu si dhe herën e parë, opozita ka deklaruar se nuk voton asnjë prej kandidatëve, pasi sipas saj procesi i përzgjedhjes është kryer në kundërshtim me kushtetutën. Për çdo kandidat, opozita ka paraqitur vërejtjet e saj duke u bazuar tek gjetjet e operacionit ndërkombëtar të monitorimit, si dhe te dokumenta të tjerë. Për shkak të mungesës së konsensusit, në fund të këtij procesi, lista anëtarëve me këto 2 institucione do të përcaktohet me short, por fati i kësaj liste është i paracaktuar. Ajo do të rrëzohet të hinte në parlament, pasi duhen 94 vota për të miratuar. Komiteti Shqiptar i Helsingit akuzon për shkelje të ligjit komisionerin për të drejtën e informimit, zyre drejtuar nga Besnik Dervishi. Sipas komitetit, nuk ka dhënë asnjë përgjigje për pasuritë e njerëzve të drejtësisë që kanë kaluar vettingun. Komisioneri për të drejtën e informimit Besnik Dervishi ka shkelur afatet përsa i përket informacionit të kërkuar nga ana e Komitetit Shqiptar të Helsingit për pasuritë e gjyqtarëve dhe prokurorëve që kanë kaluar vettingun. Sipas kryetares Erida Skëndaj, komiteti si një nga organet monitoruese të procesit ende nuk ka marrë një përgjigje, ndërsa diçka e tillë do të ndiqet dhe në gjykatë. Prej më shumë se një muaj, KSH është në pritje të vendimarrjes së komisionerit për të drejtën e informimit, të cilit ishte drejtuar me ankim administrativ për DSIK-n, Prokurorinë e Përgjithshme dhe ILDKPK-in. Çdo vonesë në vendimarrjen e komisionerit për të drejtën e informimit mund të dëmtojë transparencën në kohë të procesit vettingut, i cili është thelbësor për rikthimin e besimit të shtetasve në organet e drejtësisë. Dëshiroj të saktësoj këtu që sipas ligjit për drejtën e informimit, komisioneri duhet të shprehet me vendim brenda 15 ditëve nga momenti që depozitohet ankimi administrativ, ndërkohë që kanë kaluar rreth 2 muaj dhe ende nuk kemi një vendimarrje nga komisioneri. Sipas përfaqësuesve të komitetit, një tjetër problematikë është ngritja e Këshillit të Lartë të Gjyqësorit dhe atij të Prokurorisë. Të gjitha këto vonesa kanë krijuar ngërçe të herpasershme në veprimtaritë e institucioneve ekzistuese, duke dëmtuar eficiencën e gjykimit dhe drejtësinë e kërkuar nga qytetarët, në mënyrë të veçantë në gjykatën kushtetuese dhe në gjykatën e lartë.
Në raportin e gjetjeve mbi situatën e respektimit të drejtave dhe lirive të njeriut gjatë vitit 2017, kritika ka dhe mbi ngritjen e institucioneve të vettingut. Sipas Komitetit Shqiptar të Helsinkit, komisionet parlamentare ngritën pyetje paragjykuese dhe të njëanshme ndaj kandidatëve, duke i vënë ata nën presion politik. Avokati Nezar Sejitit ka reaguar pas ekstradimit të financierit të grupit Habilat në Itali. Mbrojtësi ligjor detar Hysi paralajmëroi se do të kallëzoj penalisht prokurorët e krimeve të rënda, të cilët sipas tij lejuan ekstradimin e Sejitit pa prova dhe fakte, por vetëm duke u nisur nga përgjimet italiane. Sipas Hysit, drejtuesi prokurorisë Besim Hadarmata i ka tejkaluar kompetencat duke shpërdoruar detyrën. Sejiti u ekstradua 2 ditë më parë, ndërkohë që për një veprim të tillë kishte pengesa ligjore. Pasi mbitoi, gjykata e krimeve të rënda kishte caktuar mas arresti. Nga ana tjetër, prokuroria e krimeve të rënda kishte nisur hetimin për Sejitin si pjesë e dosjes së trafikut ndërkombëtar të narkotikëve. Kryetarja e LSI-së e cilësoi një mision të përmbushur protestën e 27 janarit dhe tha se betejë sapo ka nisur. Monika Kryemadhi deklaroi se opozita dhe qytetarët janë të vendosur dhe nuk do të ndalen deri në rrëzimin e qeverisë së Edi Ramës. Protesta e datës 27 janar nuk është thjesht një parakalim përpara godinës ku gatuhet krimi në Shqipëri, por protesta e datës 27 janar është një protestë për t'i treguar Edi Ramës dhe të gjithë atyre që e rrethojnë atë dhe e mbajnë atë, sepse sapo ka filluar betejë për ta rrëzuar atë. Është kjo betejë e cila tashmë nuk është më në dorë të opozitës, por është një betejë që bën gjithë populli shqiptar kundër varfërisë, kundër paparazisë së regjimit të cilin ka ngritur Edi Rama, kundër mungesës së vendeve të punës, kundër emigracionit i cili po shtohet çdo ditë dhe më shumë, që shqiptarët po largohen çdo ditë dhe më shumë nga Shqipëria, kundër kësaj klike e cila çdo ditë dhe më shumë po i varfëron ata. Ashtu si kurse dënoi ato segmentet policisë të shtetit, të cilën ditën e shtunë tentuan të intimidonin dhe të presiononin demonstruesit apo protestuesit gjatë kthimit të tyre në shtëpi, duke i ndaluar dhe duke i mbajtur me orë të tëra në rrugët e Tiranës apo dhe në rrugët e qyteteve të tjera. Mazhoranca rrëzon projektligjin e propozuar nga LSI për statusin e minatorit, duke i quajtur atë të paplot, por opozita thotë se qeveria refuzon pasi nuk ka. Shërtimi në Kuvendin e Maqedonisë i ligjit të gjuhëve është bllokuar nga mbi 55.000 amendamente të propozuara nga opozita. Ndërkohë, militantë dhe mbështetës të saj kanë protestuar edhe para selisë së Kuvendit në Shkup. Mira amendamente të propozuara nga opozita, po bllokojnë miratimin e ligjit të gjuhëve në Maqedoni. Seanca e kësaj të hëne është pezulluar. Shkak është bërë përkthimi i 10.000 amendamenteve nga mbi 35.000 të tilla që janë depozituar. Kjo çështje mund të kërkojë kohë duke bllokuar shqyrtimin e tretë të fundit të ligjit, pas kthimit të tij në kuvend nga presidenti Ivanov. Ndryshimet e kërkuara nga deputetët e VMRO-DPMNE-s kërkojnë kohë të gjatë për t'u kaluar, e sipas kreut të parlamentit Talat Xhaferit, do të duheshin të paktën 6 muaj pune pa ndërprerë për shqyrtimin e plotë të tyre. Ndërkohë mbështetës të opozitës protestuan jashtë selisë së Kuvendit. Ata thanë se ligji i gjuhës që jep prioritet shqipes dëmton identitetin maqedonas. Protestuesit kanë vendosur dhe në nënshkrimin e një peticioni kundër qeverisë aktuale të Zoran Zaev. Kalimi përfundimtar i ligjit detyron institucionet e të gjitha niveleve në Maqedoni që të përdorin edhe gjuhën shqipe krahas asaj maqedonase. Mazhoranca rrëzoi sot projektligjin për statusin e minatorit të propozuar nga LSI. Qeveria i quajti draftin të paplot, por sipas opozitës, refuzimi i projektligjit lidhet me mungesën e parave. Qeveria dhe opozita u përplasën në Komisionin e Shëndetësisë për statusin e minatorit. Projektligji i propozuar nga deputeti i LSI, Përparim Spahiu, nuk u aprovua nga Këshilli i Ministrave, sepse sipas relacionit të çuar këtij komisioni, ai bie ndesh me Kushtetutën dhe nuk është i plot. Deputeti Spahiu tha se statusi i minatorit ka qenë një premtim që prej vitit 2013 i qeverisë Rama. Në 2009, që brenda 6 muajsh me ardhen e tyre në pushtet, statusi i minatorit do kalonte. Ne jemi 5 vite të ardhes këtyre 4 vite bashkë edhe 1 vit që janë vetëm,
dhe pretendohet që të bëhet një rivlerësim. Deputetja e Partisë Socialiste, Elisa Spiropali, tha se projektligji është i mangët dhe nuk mund të kalohet. Sipas saj, qeveria do të propozojë një draft të plot për të drejtat e minatorëve, por opozita mendon se projektligji nuk kalon pasi qeveria nuk ka lek. Situata në 2013 e minatorëve ishte krejtësisht ndryshe nga sa është tani. Në pikpamje të përfaqësimit tyre, në pikpamje të dëgjimit zërit tyre, në pikpamje të rrogave që janë rritur me të paktën 30%. E vetmja gjë që dini ju është një urdhër i përgjithshëm që ju kanë thënë mos e miratoni se s'kemi para. Dhe vazhdoni bëni këtu tash si kukullat një pushteti shëmtuar. Tani, sa i përket faktit, a deputeti e ka paraqitur që në seancën paraprake edhe kostot financiare, merrni lexojeni, i keni të gjithë aty, mos hajeni këtu vetëm me urdhrat e partisë, edhe me urdhrat e pushtetit, merrni lexojeni dhe thoni, përballojmë kaq ose nuk përballojmë aq. Gjatë kësaj mbledhjeje nuk munguan batutat dhe ironit mes deputetëve. Jeni bërë tallës ironik, cinik dhe qesharak për veten tuaj. Sepse me vetet dilni për jashtë. Oriola. Me vetet lërezojnë se tas janë as burra. Mbas e ke provuar, nuk e ti ku e ke provuar burrërinë e këtyre burrave ti. Kjo më pëlqen. Po dhe kompleks mund të jetë, po mbas e ka provuar, nuk e di. Dhe i tërheq vëmendjen për mënyrën e trajtimit ndaj burrave të komisionit. Në fund të mbledhjes së komisionit, deputetët socialistë votuan kundër projektligjit. Ka mundësi ta drejtosh mbledhjen? Të bësh drejtuesin e seancës? Kuvendi ndes dritën jeshile e qeverisë për të finalizuar negociatat për aeroportin e ri të Vlorës. Investimi nga konsorciumi turk pritet të jetë rreth 100 milion euro dhe do të hapë 1000 vende pune. Qeveria mori autorizimin e kuvendit për të negociuar me konsorciumin turk, i cili ka shfaqur interes për të ndërtuar aeroportin e Vlorës në zonën e Akërnis. Gjatë diskutimeve në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese, u dhanë disa detaje mbi këtë investim. Është një aeroport ndërkombëtar, nuk është aeroport thjesht turistik, është një aeroport i cili synon të marrë një pjesë të madhe të tregut të pasagjerëve në Shqipëri, por dhe të shërbejë një port e rëndësishme hyrëse për numrin e vazhdueshëm në rritje të turistëve të cilët po e vizitojnë Shqipërinë. Një aeroport i këtyre përmasave që mendohet një investim rreth 100 milion euro, një aeroport i këtyre përmasave do të ketë në mënyrë permanente në atë zonë pa diskutim të paktën 1000 vende pune të reja. Por ministri Gjiknuri preferoi të mos jap informacion lidhur me detajet financiare të kontratës, pasi e konsideron atë konfidenciale e që mund të dëmtojë negociatat e mëtejshme. Është njësoj si një procedurë normale ku paraqitet një ofertë. Oferta ka karakter konfidencial tregtar dhe derisa ajo të përfundojë negocimin final me autoritetet shqiptare, ato nuk mund bëhen publike pasi dëmtojnë thellësisht mënyrën dhe seriozitetin e negociatës në një marrëveshje tregtare. Aktualisht nevoja për një aeroport të dytë në vend është e madhe, pasi numri pasagjerëve në Rinas ka arritur në 2.7 milion në vit, ndërsa charterat për turizëm kanë njohur vetëm rritje. Ministri dha garanci se oferta vjen nga kompani serioze. AECOM, kompani amerikane e njohur më e madhja në botë për studimet e fizibilitetit në infrastrukturë, ka dhënë shifra konkrete edhe për mundësinë e asaj që quhet catchment area, pra se ku ky aeroport do të marrë pasagjerët normal, plus edhe potencialin që ka me rritjen e vazhdueshme që i thash do të ketë turizmi në Shqipëri. Ajo që ka intereson shqiptarëve është ulja e çmimit të biletave të udhëtimit, ndaj një aeroporti dytë në vend teorikisht do të ndikojë në lehtësimin e kostove. Por në rastin më të mirë, nëse ky projekt realizohet, ai do të nisë operimin për të paktën 4 vite. Edi Rama deklaron se Shqipëria është një hap larg çeljes së negociatave të antarësimit. Qeveria ishte pranë rrëzimit vetëm për hir të reformës në drejtësi. Shefi i diplomacisë Ditmir Bushati tregon negociatat mes Tiranës dhe Athinës u arrit dakordsi për çështje të nxehta, por opozita dyshon për marrëveshjen e detit. Ambasadori i Izraelit nuk e quan vot kundër vendit të tij qëndrimin e Tiranës zyrtare në OKB, por Shqipëria duhet të zhvendosë linjë diplomatike në Jeruzalem. Shtyhet deri në 28 shkurt afati për shlyerjen e faturave të ujit dhe lidhjen e kontratave për konsumatorët familjar, priten dhe skema lehtësuese. Parlamenti i Maqedonisë nis shqyrtimin e tretë të ligjit të gjuhëve me mira amendamente të propozuara nga opozita, proteste edhe në rrugë kundër shqipes.
Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin informativ të orës 15. Për më shumë informacione dhe në çdo.com, mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajmë këtu, miropafshim.